So, Erla, I've just come back from London, as you say, jam kthyer nga Londra në shoqërimin e kryeministrit Edi Rama, që ishte një vizitë historike që një udhëheqës shqiptar ka qenë si një i ftuar zyrtarisht në Mbretërinë e Bashkuar. Dhe kjo është në bazë të marrëveshjes që është kryer në dhjetor. Dhe kryeministri ishte në gjendje që të mund të ngrinte diçka më tepër fal kësaj marrëveshje. Dhe ne kemi bërë progres për çështjet siç e përmendët ju, për emigrimin e paligjshëm, krimin organizuar, dhe por kryeministrat të dy, dhe veçanërisht kryeministri britanik, ishte i qartë që vizita ishte jo thjesht vetëm për këto dy çështje, por për tema më të gjera, për çështje ekonomike, që dham pikërisht edhe dyfishimin e eksporteve nga 2 miliard në 4 miliard pound, që shikojmë edhe mundësinë për investime britanike në Shqipëri dhe çështje të tjera. Folëm për arsimin dhe për prosperitet më të gjerë.